Miqtemi, besoj kemi bërë më të mirën deri në këtë moment, edhe pse e mira nuk ka fund dhe me siguri ka pasur edhe plot meta, edhe gabime ndoshta në tërë këtë rrugë për të kapërcyer një mal të madh hallesh e problemesh imediate që duheshin dhe duhen adresuar me shpejtësi. Ama kemi sistemuar në kohë rekord, mira e mira njerëz. Që nga hotelet me 4 e 5 yje në shtëpit dhe apartamentet me qera. Kemi sistemuar dhe vazhdojmë mira të tjerë në çadra dimërore, pranë banesave të tyre të dëmtuara në zonën e fshatit, nga ku me drejtë ata nuk duan të lëvizin. Kemi angazhuar qindra e qindra inxhinierë dhe specialistë, vendas dhe të huaj, për të inspektuar dhe konstatuar e përcaktuar shkallën e dëmeve. Kemi nisur punën për rindërtimin në bashkëpunim me organizatat solidare me njerëzit në nevoj, me Elvisin, me Arbrin, me Marinin, për shfit fshat, dhe me arkitekt huaj dhe vendas për planet e rindërtimit në zonat urbane të Tiranës, Durrësit, Shijakut, Kryjës, Fushkryjës, Laçit, Vorës, si dhe për ndërhyrjen tërësore në Thuman, ku do të përqendrohemi për një model shëmbullor rilindje, apo për ndërhyrje të nevojshme në Kavaj ose deri në Lesh. Kemi mobilizuar komunitetin ndërkombëtar me shumë shpejtësi, duke arritur të krijojmë bindjen e liderëve evropian për domosdoshmërinë e një konference donatorësh, të cilën me vendim të Këshillit Evropian, tani më është e vendosur, do ta mbajmë Tiranë mes fundit janarit dhe fillimit shkurtit, por në varësi nga dalja e raportit përfundimtar të dëmeve, raporti po shkruhet në bashkëpunim me ekspertë të Bashkimit Evropian dhe të Kombeve të Bashkuara të specializuar në këtë aspekt. Nuk do të jetë lehtë që t'i bëjmë gjërat shumë mirë dhe shumë shpejt, në mënyrë që brenda vitit 2020 askush të mos mbetet pa perspektivën e qartë dhe konkrete. Qëllimi im është që brenda vitit 2020 të gjithë banorët e fshatit që e kanë humbur shtëpinë ta gëzojnë vitin e ri në një shtëpi të re, shumë më të bukur, më të fortë dhe patjetër me kushte shumë më të mira se ajo që kishin. Ndërsa brenda qershorit 2021 të gjithë banorët që kanë humbur shtëpinë në qytete dhe që nuk mund të kthehen për shkak se nuk ka mundësi rindërtimi, të jenë në apartamente të reja, shëmbullore për ambicien tonë për Shqipërinë që duam. Ndërkohë vazhdojnë intensivisht hetimet e policisë kriminale në bashkëpunim me prokurorinë për të dokumentuar përgjegjësit e çdo kahu e niveli për dëmet e shkaktuara si pasoj e abuzimeve në ndërtim. Sot janë kryer arrestimet e para. Hetimet vazhdojnë pa pushim dhe mos dëgjoni, ju lutem ata që gamgamosin për natë në për tendat mediatike duke u qerë me qerën e vrarë pse nuk ka arrestime. Ata nuk din që është puna dhe s'din si bëhet një pun tjetër përveç lafeve ullur në koltuqet e atyre tendave ku mblidhen si burrat e vjershave të Andon Zago Çajupit. Një merak dua të ndaj me ju. Arsyeja pse po ju shqetësoj me këtë mesazh. Siç e kemi parë, opozita ka qenë thuajse inekzistente në detyrën e saj, përjashto daljet rutinë të Lurzimbashës, cilin e përshëndes edhe tani, edhe një herë, dashamirësisht për një vetë përmbajtje në momentet të jetë vështira për njerëzit, ku u përpoq të mos bëhej i tepërt me fjalorin e rënd të politikës ti të përditshme. Por ama
nuk mund mos e kritikoj me keqardhje për refuzimin e përsëritur dhe absurd që t'i jap së bashku me opozitën një dorë në këtë situatë, duke ulur në tryezën e bashkëpunimit me njerëzit dhe për njerëzit. Nuk e di pse refuzon, po di që refuzimi në një situatë të tillë është mungesë plot përgjegjësie për të mos thënë në një fjalë më shumë. Ama meraku im është se opozita hëpërë njerëzit rrotu Lurzim Bashës si fillim, ka nisur të japë shenja dhe para të një luftet egër balte. Ku me sa duke do të përpiqet dita ditës të përdor gjuhën e baltës për të helmuar, e për të mërzitur, si zakonisht me gjinjeshtra, sajesa, shpifje, akuza, apo me gjysën vërteta që janë edhe gjinjeshtrat më të mëdha në fakt, si që thotë një fjalë e mençur. Po, kjo është puna e tyre. Dhe e Lurzim Bashës që me siguri do ta marrë shpejt flamurin e asaj lufte. Unë nuk dua të merrem me ta dhe nuk do të merremi me ta. Pra, do të përpiqem mos lejoj edhe që njerëzit rreth meje të merren me ta. Sepse unë dhe të gjithë ne duhet të merremi me sfidën e jashtëzakonshme që na ka vënë përpara Zoti apo natyra, duke na goditur të gjithëve si ska më rëndë. Por edhe duke na dhënë një mundësi të jashtëzakonshme që të rikrihemi së bashku. Përtej politikës, përtej partive, përtej vetvetes. Pra, duhet dhe do të ngrihemi edhe përtej vetvetes, duke dhënë maksimumin sa më njerëzisht dhe sa më shqiptarisht për ata fatkeq që u dëmtuan më shumë se sa të gjithë në tjerët, për njëri tjetrin dhe për fëmijët tanë pa dyshim dhe kështu për vëndin tonë, i cili duhet dalë shumë më i fortë pas tërmedit. Nuk duhet ju rrokanis kokën me shumë lafe, po duhet ju siguroj vetëm për një gjë, që besoj ka rëndësi për gjithë. Unë do të bëj çmosin që çdo qindark e angazhuar për këtë sfidë të shpenzohet me mençuri dhe me ndershmëri. Do të bëj çmosin që transparenca të jetë maksimale dhe këtu besoj se do t'ja dalim edhe fal Komitetit Kombëtar të Rindërtimit, ku jemi bashkuar përtej politikës. Pa dallim feje, pa dallim bindjesh, pa dallim mosdakordësish që mund të kemi në ditë zakonshme, për shqiptarët e goditur nga fatkeqësia natyrore. Do të bëj çmosin që këtë krizë madhe të shkaktuar nga kjo fatkeqësi ta kthejmë në një mundësi të madhe për të krijuar shembuj kuptim plot të rinjes urbane dhe sociale duke u bërë bashkë. Juve ju lutem vetëm që të keni besim dhe mundësisht sa më shumë durim. Dhe për çdo akuzë që do të dëgjoni, jo u vot këtu, jo u vot atje, jo abuzua andej, jo pa abuzohet këtej, të jeni të bindur. Se unë do të kërkoj verifikimin dhe argumentimin e sakt nga ana jonë të çdo kujt që mund të akuzohet, apo të çdo gjëje që mund vijet në akuzë, dhe nëse ka vërtet bazë, do të merren masa që çdo abuzus të shporet nga radhët tona dhe të shkoj në duart e drejtësisë, nëse kjo do t'jetë ajo që meriton, dhe çdo abuzim të adresohet. Por ju lutem, mos bini pre e baltës përditshme, që me sa duket do të rrjedh lumë dhe mos prisni nga unë dhe nga ne të merremi me përgjinjeshtrimin e përditshëm të çfarë do të nxjerrë gjuha e baltës në javët dhe në muajt që vijnë. Kaq kisha dhe shumë ndjes për kohën që ju mora në këtë ditë që për ju, jo për mua, duhet të jetë një ditë pushimi. E kalofshi sa më mirë dhe keni besim dhe keni durim. Ne së bashku do të bëjmë histori. Miqtë e mi,